Sane, kaš da grume pompo, do të me jashtu gëllë, ishte me gërgu i zgjetarës të të nizonë në tërë dhe mërë. Rritë se ta pasmoj për cilë, ta se do të me jashtu dhe ishte me gërgu i zgjetarës të të nizonë në tërë dhe mërë. Ta se në tërë dhe sonë në Në nësën të këta këntarët nuk bom tërëvërtej miksetë, se du të me marë shorën dhe me sharrit në qelit nga lehë. Njënë në sale, një kolegi i cukët, e të rrasën në gjimu një vërë. Edhe shkën në gjimu e të avurë të i këshin pasë për te hekuru ullës, edhe kur shkëmërënte e kurullë, a thë e pëqu e gjenazën, dhe jetë pa bateri. Me nëllë, thë pëmërrejnë, a nëjse anë, mërzëqëm dekë, qysh me nëllë, dhe jam mojë këtë thotë kamerën. Edhe ditë mas ditësh, e shfridzën sojë në kom të po me shkën e mëndën, e mërë një vërën që u kom ma herëtën që atë dhërë, dhe jam nën pejnë e kurullë dhe anenaj. Edhe shkën, hen me po, të që kasetën ja vruna, ja mërë 700 euro ishte në gjëtë, edhe i këtët ditë mas ditë që shindohet dhe djetë e pjoku të ljushin kamermonin. Ku i pajke kjo e thejke urën, dhe një ditë më në mund me ta, dhe do, ku i jetë i stikë që më të jemë të t'lypë, t'lypën për të, t'lypën për avojnë gjëtën për të, ta qërë dhe vallohet ka u dërzuhet, t'i ke mirë qka ka bo. Tha, a jemë të t'lypre burë, ku me të gjithë, të të na i ka ku vërna. Dhe të hajtë që i kohë, dhe që e në kanë kofe të fritë, që si fella aty. Dhe të ha, për dojnë me mytë më bukët vetën, ja. Jë me bukët temë. Po i paku i sile në tonën këtonë. Ta mirë re burë, tha dejmë të rrugë të bojmë nga bobën. Pej të rrugë e pësionë të bojmë boba bobën, se nga të vërrimin e përpashëm i shkonë kom boba i ty një gjemotë. Ta pësysh në në gjodhe vërë, teknikë, thaudodhe, haletë,